58 vjeçari e Shkëndi Halili, ndroi jetën në ditën ndërkombëtare të gruas. Punonjëse e pastrim gjelbrimit në bashkinë e Delvinës, u përplas nga makina teksa punonte për pastrimin e rrugëve të qytetit. Aksidenti fatal u shënua në orën 6 pranë sheshit qendror të Delvinës. 58 vjeçari u transportua në gjendje të rëndë në urgjencën e Sarandës, por nuk arriti të mbijetoj plakëve, pasi kishte pësuar dëmtime në kokë. Kolegët e saj me lot në sy shprehen se një pjesë e zemrës së tyre u ka ikur sot. Shumë e dhimbshme është, por aq më tepër që ndodhi në një ditë si sot, asaj i takonte që të dilte të festonte si të gjithë nënat e tjera shqiptare. Ishte një grua e mrekullueshme, një shoqe shumë e mirë, një pjesë e trupit ton, një gjymtyr tona është shkëputur nga ne. Në mëngjes që doli në 4:30, na vjen lajmi në orën 6 që të përplasi makina. Tiroj djali tani, s'kemi shti themi. Na dhëmset që s'ka më, na ka ikur një pjesë e zëmrës, të trupit ton. E mirë, shumë e dashur me të gjitha, nuk zje njëherë me neve. Shumë bajzë e mirë, që të thomi, ti mbushëllim me tirojnë fëmit. Shumë fukaresh, jo pak, shumë fukaresh. Me shtëpi të vogla, me ekonomi të vogël, nuk kishte, një krapun e kishte. Kishte vjerën prapë së mu. Specialistët e qarkullimit rrugor arrestuan në flagrancë Mateo Rustemin, duke drejtuar makinën me shpejtësi në rrugët e qytetit. 29 vjeçari përplasi për vdekje punëtore në pastrim gjelbrimit.